Ej, përshëndetje, uroj të jeni mirë, unë jam Adisa nga Adisa's Kitchen dhe sot do të gatuajmë një recetë të shpejtë dhe shumë të shijshme me kunguj. Njëherë për ta provoni, do e dashuroni këtë recetë dhe do e gatuani gjithë verës. Unë kam dy kunguj, thjesht po i gërvisht këshu me pirun dhe do të vazhdojmë shpejt e shpejt nga përgatitja. Gjithashtu dua t'ju kujtoj nëse jeni të rinj në kanalin tim, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e zilet, kështu njoftoni për çdo recetë të re. Zilash, nuk të pres. Tani do i presim kungujt. Ti do e presësh i se a mundojmë të ndajmë në feta sa më të holla gjatësore. Të një të një gjë do të bëjmë me të dy kungujt që kemi. Edhe ti do të presësh më në. Tani do i shtojmë kungujve në si përfaqen nga pak krip, kujdes mos e të proni. Me kripën, do i kriposim mirë, që ta marrin kripën në të gjithë si përfaqen në tyre. Nuk faj, bëdoate. Nisea për mundohet të presi kungullin, por e mba në thikën brapë, kështu që nuk po ja arrin. Ti këte, mami. Tani kungujt e kaluar në krip, do i lëm pushim 15-20 minuta, kështu marrin kripën dhe zbuten disi. Tani në një pjatë do të rrahim 3 vezë. Isea do me pa tjetër të më ndihmoj, nuk është se i kërkoj unë që të vi këtu. Tani të gvezë do të grim djathin ka qkavall me sy, do e shojmë afërsisht 70-100 gram. Tani do të shtojmë njerëzët, tu kam pak piper të zit, të cilin e grim të freskët. Aha, piper i zitja. Për të u zit! Tani do të shtojmë pak spec të kuqë. Tani do të shtojmë pak rigon. Mama që kanë fëmi të vegjel, më thoni si a bëni kur gatuani. Se gocat e mija, si që shini, kanë shumë qeftë në shëtërë. Ja, nuk më do asë të atrazoj, e përzihim sa masa bët homogene. Tani vezën e kemi gati, kemi rahu një. Po, mama ti do rahu është të pak unë, se i se hame zimë la. Këtu kemi 10 lugë gjelle, buke thekur e grirë. Të bashkoj me 2 lugë gjelle mjel. Ja edhe lugë ati. I përzije mirë e mirë dhe tani jemi gati për skuqen. Edhe kungujt janë zbutur, kanë marë kripën. Tani do i kalojmë kungujt në bukën që kemi pregatitur me mjelin. I zhysim mirë që të marrin të gjithë mjelin. Apo pak i se atë lutem. Qa po për? Do më ndimosh ti? Pa. Këto... Tani kungujt si që kemi, do i shtojmë të përzirja e vezës që kemi pregatitur. Dhe tani jemi gati për t'i skuqur. Këtu kam vënë një tigan me vaj të bolshëm të ngrohur mirë. Në kungujt një nga një dhe i skuqim. Duhet të keni parasysh që skuqa duhet të bëhet në vaj të bolshëm të ngrohur mirë dhe pasi ngrohet vaj duhet të ullin në nxehtësinë dhe t'i skuqim në nxehtësi të ullët rreth 3-5 minuta në çdo anë. To janë dhe kungujt e skuqur. Dua t'ju them vetëm ju bëftë të mirë nëse i provoni dhe shihemi në video në radhës.